Për shëndetje në gjithë të dashur dhe mirë se të kemi përsëri. Me mua shëntarin Shpëtim Husenim, së më dhënës i gjuhësive për klasë të 8. Kusin nga ora kaluara, më morën veshët, vazhdojmë sot më analizën e tekstit zhvarrimi. Fusha kurikulës, gjuhë dhe komunikimi, lënda gjuhëshipe, klasa 8, shkalla 4. Rezultatet e nxënës për orën se more, po ashtu i keni në ekran, fjallit kyqe gjithashtu si dhe burimin e informacionit, ose njësit pësimore, pra lezimi letrar, klasa 8, faqe 23. Vërdimin e njësit pësimore anisim me pyetjen e parë. Cili ishte qëllimi Omer Pashajt, kur i drejtua me ushtrinë e ti Balkanit? Omer Pashajt ishte drejtuar Balkanit me ushtrinë e ti me qëllim në nështrimin, e atyre që së nështroshin, e ndër të pa nështruarit bënd të piesë edhe kërshjela Skënderbeut, e cila kishte vite që reziston pushtimit Osman. Përse Pashaji kishte zënë të besonte me gjithmend se Skënderbeu ishte gjallë? Nga situata e krijuar, Pasha vjedh në ankth e siklet, dhe vendi që rrethonte bënte atë të mendonte, apo donte të mendonte se Skënderbeu ishte gjallë, sepse donte të kthehej me fitore dhe jo me humbje e turp. Përse kishin vepruar ushtarët turq ashtu me eshtrat e Skënderbeut? Ushtarët bën veprimin e treguar në tekst nga se besonin se eshtrat e ti do t'i mbronin nga vdekja e bënin edhe më trima në betejat e ardhshme. Vardëm e pyetjen e radhës, çfarë shprehi si te Pashaji ashtu dhe te ushtarët turq ndaj Skënderbeut? Frik, respekt apo diçka tjetër? Që të trijet sepse ata në të njëjtin kohë ja kishin frikën, por edhe tregonin respekt për rezistencën shumë vjeçare dhe vullnetin e lartë të tij për mos në nështrim. Të shkuptoni me pjesën e fundit të këtij fragmenti, dhe cili është përfundimi i jetës së Omer Pashajt, sipas këtij fragmenti të përshkruar nga shkrimtari. Fundi i tij është tragjik, kurse gjendja e tij shpirtërore është shumë e trazuar, sepse e dinte se po të kthehej si hombës, edhe ashtu jeta e tij do të përfundonte. Kështu që më mirë vendosi për një vdekje me kënaqësi përpara kështjellës, se sa një me turp në vendin nga kish Arthur. Përse shkrimtari i përdor dëndër shumë pikëshin dhe pyetjet retorike, dhe si përshkruhet gjendja emocionale. Shkrimtari shumë pikëshin e përdor pikërisht për të shpjeguar gjendjen emocionale të Pashajt dhe ushtarëve dhe në përgjithësi situatën rreth së cilës zhvillohet ngjarja. Kurse pyetjen e fundit do t'a lë juve të përgjigjni sipas asaj që e keni kuptuar ngjarjen e treguar në këtë tekst, gjithmonë pasi të keni lexuar të plot atë. Zënë të dashur, me kaq e përfundon për sot një sesion mësimore. E deri në takimin tonë të radhës, mirëmbajtje.